Hap diskutim për propozimin që Nikica Mojsoska Blazhevska të emërohet anëtare jo ekzekutive e Këshillit të Bankës Popullore të Republikës së Maqedonisë së Veriut. I ftoj propozuesin dhe deputetët. Konstatoj se Muhamet Hoxha është zgjedhur ministër i cili do të udhëheqë Ministrinë e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapësinor. Вкупно гласаа 71 пратеник, сите гласаа за, нема против и нема воздržани. Konstatoj se Bekim Sali është zgjedhur ministër i cili do të udhëheqë Ministrinë e Çështjeve Evropiane. I lus anëtarët e qeverisë të japin deklaratë solemne. Ju ftoj të ngriheni në këmbë. Ја вршам совесно и одговорно и го почитувам Уставот и законите на Република Северна Македонија. Ја вршам совесно и одговорно и го почитувам Уставот и законите на Република Северна Македонија. Deklaroj se funksionin do ta ushtroj me ndërgjegje dhe përgjegjësi dhe do ta respektoj Kushtetutën dhe ligjet e Republikës së Maqedonisë së Veriut.